Së shpejti në Dancing with the Stars, moderatori I njohur konfirmon pjesëmarrjen. Së shpejti në ekran do të rikthehet një nga show-t më të ndjekur të kërcimit Dancing with the Stars. Ky show do të prezentohet nga moderatorja shumë e njohur Bora Zemani, edhe pse ende nuk ka një datë se kur do të startohet spektakli I kërcimit, në media janë përfolur disa emra që thuhet do të jenë pjesë e këtij emisioni. Sot në emisionin Wake Up nga moderatorja Ori Nebiaj, zbuloi një prej konkurentëve që do të jetë moderator Isli Islami. Madje Ori mendon se ai do të fitoj këtë spektakël pasi e ka parë kur kërcen dhe madje asaj I duket shumë I zoti në kërcim.